Policia, asë lëvizje. Goditet një grup i strukturuar kriminal që shpërndante lëndë narkotike pranë shkollave në Tiranë. Operacioni policor i koduar segmenti ka çuar në arrestimin e 15 personave, ndërsa 5 të tjerë janë shpallur në kërkim. Sipas hetimeve, anëtarët e grupit vepronin në bashkëpunim me njëri tjetrin dhe shpërndanin kokainë dhe kanabis sativa në zona të ndryshme të kryeqytetit, duke pasur si objektiv kryesisht zonat pranë shkollave nëntëvjeçare dhe të mesme. Gjatë kontrolleve të zhvilluara në kuadër të operacionit, policia sekuestroi 220 gram kokainë, qindra doza kanabis sativa të gatshme për shitje, 2.3 milion lekë të rinj të dyshuara si të ardhura nga aktiviteti kriminal, si dhe pajisje që dyshohet se përdoreshin për organizimin e lojrave të palishme të fatit, përfshirë 2 tavolina pokeri, fisha dhe çipsa. Po gjatë operacionit u arrestua në flagrancë një 22 vjeçar, i cili u kap me një armë zjarri, pistolet dhe municion luftarak. Policia ka shpallur në kërkim dhe 5 persona të tjerë të dyshuar si pjesë e këtij grupi kriminal, ndërsa vijojnë kontrollet për lokalizimin dhe kapjen e tyre. Sipas Policisë së Tiranës, operacioni segmenti është rezultati i një hetimi disa mujor, gjatë të cilit janë zhvilluar dhe operacione të tjera që kanë çuar më herët në arrestimin e 7 personave dhe sekuestrimin e sasive të konsiderueshme të lëndëve narkotike. Materialet procedurale i janë referuar prokurorisë, e cila vijon hetimet për dokumentimin e plotë të veprimtarisë kriminale të këtij grupi.